Kam përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Të punash fort. Kafe. E suksesshëm karrierë. E kuqe gjithmonë. Si dalloj datë, janë të dy shumë mirë. E të ridi ka kontribuar më shumë për kontarën. Thomaj është një talent i dhe një arme shumë e mirë për Shqipërinë. Agron Duga. Dashuria, sepse me dashurinë bëhet dhe karriera. Bashkëshortë e përshkëm. Nuk e di që e dua, nuk e di sa më do. Unë nuk jam i surprizave, po edhe bashkëshortja nuk është e spikatur në të fushë. E parat në gjemi shëndet të plot, e dytat dhe me thënë të përfundoj pandemia dhe t'i kthehemi normalitetit. E gjitha korave, dhe më thënë i përcaktuar është panajot pano, po gjithsesi kjo është subjektive dhe ka dhe shumë të tjerë shumë të mirë. Në Shqipëri, Vllaznia. Gjithmonë goli është i bukur sepse të jep pikët, por ai që ka lënë më shumë gjurmë në historinë e Shqipërisë është ai në Euro 2016 i Sadikut kundër Rumanisë. Në fakt do ishte një të gjë, e para do t'i uroja shëndet në këtë vit që sa po kemi filluar. Dhe pas shëndetit do t'i uroja gjithë mirat dhe suksese në gjithë fushat e jetës, në familje dhe kudo.